Kryedemokrati Lulzim Basha sot ka zhvilluar një takim me të rinë të Pogradecit, të cilët i ka thirrur për të marrë pjesë në protestën e 19 majit, e cila do të mbahet në Tiranë. Sipas Bashës, Edi Rama është pengesa e vetme që i bën Shqipërisë për në Bashkimin Evropian. Kapet kryeministri duke vjedhur votat dhe largohet populli. Jo, në Europë, ku kapet qeveria duke vjedhur, ikën qeveria, shkojnë fajtorët burg, nuk largohet populli e emigrantët. Ndaj, lufta e vetme për Europën, beteja e vetme për Europën është beteja që zhvillojmë ne gjithë bashku. Dhe shansi vetëm për Shqipërinë Evropiane është fitoria e kësaj beteje. Pas deklaratës të bërë nga shefja e lartë e politikës së jashtme në Bashkimin Evropian Federica Mogherini, ku tha se Shqipëria meriton hapjen e negociatave në qershor pasi qeveria ka përmbushur të gjitha reformat, ka sjellë edhe reagimin e ashpër të Lulzim Bashës. Ndër të tjera, kreu i Partisë Demokratike deklaroi se askush nuk mund ta shpëtojë Edi Ramën nga largimi i tij, as miqtë e tij evropian që vinë për qoka. Është e qartë që me Edi Ramën nuk ka asnjë lloj zhvillimi, asnjë lloj përparimi, asnjë lloj integrimi. Miqtë e tij që vinë për qokat e fundit para se t'ju mbaroj mandati, nuk është shpëtojnë do nga kjo realitet. Është Edi Rama pengesa kryesore për Shqipërinë Evropiane. Është Edi Rama pengesa kryesore për hapjen e negociatave. Pse? Se është kryeministri lidhur me krimin. Basha tha se data 11 maj dhe javët në vijim do të jenë vendimtare për të ardhmen e vendit. Me 11 maj të shtunën në Tiranë dhe në javët pas 11 maj do përcaktohet fati Shqipërisë për 5, 10, 15 vite të ardhme.